Udhëheqësja franceze e ekstremit të djathtë Marine Le Pen ka mohuar fuqimisht kryerjen e ndonjë keqbërie në një gjykatë në Paris. Ndërsa ajo dhe partia e saj Tubimi Kombëtar janë duke u gjykuar për përvetësimin e dyshuar të fondeve të Parlamentit Evropian. Gjyqi 9 javor është një moment kritik për Le Pen, që pritet të jetë një pretendent e fortë në zgjedhjet e ardhshme presidenciale të Francës në vitin 2027. Një vendim fajësie mund të ndikojë ndjeshëm në karrierën dhe aspiratat e saj politike. Le Pen doli në një qëndrim të hënë në ditën e parë nga 3 ditët e pritshme të dëshmisë në gjyq, i cili vjen pothuajse një dekadë pas fillimit të hetimeve. Le Pen, vetë Tubimi Kombëtar dhe 24 të tjerë përfshirë zyrtar partiak, punonjës dhe ish liqëvënës, janë akuzuar të gjithë se kanë përdorur paratë e Parlamentit Evropian për të paguar stafin në Francë. Kryetarja e partisë dhe të pandehurit i kanë mohuar akuzat duke thënë se paratë janë përdorur në mënyrë legjitime. Në gjykatë, Le Pen argumentoi se ajo besonte se roli i një antare të Parlamentit Evropian ishte po aq për të nxitur politikën e partisë së tyre në Francë, sa edhe për të punuar për legjislacionin në Bruksel. Po ua them të qartë, absolutisht nuk ndjej se kam bërë parregullsinë më të vogël, lëvizjen më të vogël të paligjshme, tha ajo. Le Pen detajoi vizionin e saj për rolin që luajnë eurodeputetët, duke përfshirë shembuj të ndryshëm si takimet me votuesit dhe pjesëmarrje në ngjarje të mëdha. Unë besoj se është një gabim nga Parlamenti Evropian që nuk e percepton në këtë mënyrë, shtoi ajo.